Disa jote, dharin lë pa frem. Fla dihesht, as me flokët shluan. Por ty do më huja gjithë botën, tjetër jo, s'kam për të dashuruar. Një ashpirt vegjull të gëzuar, zotrinj me sy plot rishtim. Për ne do braktisja gjithë botën, për një stres të ngrot, për zemrën tënde, për shpirtin tim.